Të gjithë personat që zanatin e ushtrojnë në mënyrë të fshehtë do të regjistrohen si biznese, por të përjashtuar nga taksat. Kështu për roboqepsit, marangozët, mekanikët, berberët që punojnë në ambient të shtëpie, do të ketë një lishtë të posaçëm që i mbron. Ministri Mirëqenies Sociale Blendi Klosi gjetë një aktiviteti me biznesin turk, deklaroi synimin e qeverisë për stimulimin e zanateve, arsimin profesional dhe shmangjen e dembelizmit përmes reduktimit të ndihmës ekonomike. Ligji i ri i zeve pra për zejtarët, për ata që punojnë me punë dhe mbajnë familjen me punë ndej, do të kërkojë që ata të jenë përjashtuar nga taksat, nga tatimet, nga fisku shqiptar. Por ama të jenë njerëz të vlerësuar. Dhe të jenë njerëz që gjithë qytetit e di kush është zanatçiu i qytetit. Kush është berberi i mirë i qytetit? Jo kush do njëri që ka një gërshër, mund të bëhet berber. Ne do të gjejmë një raport drejt për ata që duan të punojnë dhe të jetojnë me punë ndej, me ata që duan të jetojnë duke marrë ndihmën ekonomike apo asistencën sociale. Nuk mund të vazhdojmë që të sponsorizojmë në pafundësi dembelizmin shqiptar. Pak ditë më parë gjatë një takimi me ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian, ministri Mirëqenies Sociale theksoi nevojën e tregut të punës për persona të kualifikuar. Edhe pse në zyrat e shtetit depozitojnë qindra kërkesa për punë, tregu sot ka nevojë për rreth 26.000 punëtor të kualifikuar në zanate të ndryshme.